Përshëndetje për të gjithë shikuesit e emisionit Miraj, po takohemi edhe këtë premte bashk në ekranin e televizionit të shtat. Si çdo javë tjetër, edhe këtë herë jemi munduar që t'ju sjellim materiale interesante për juve. E pa humbur kohë, fillojmë me storin e parë për sonte. Bardhi, brenda një periudhe të shkurtër, është bërë tetë i dashur për publikun. Në intervistën e vazhdim, ai na tregon më shumë rreth projekteve të reja dhe planeve të studios muzikore më të kërkuar të momentit, SBS Entertainment me producent Çeli Klipën. Ishte shtatori vitit 2020, kur Bardhi publikoi këngën Betohemi, që u shëndrua në një hit absolut, duke marrë kështu vëmendjen e publikut shqiptar. Projektet të një pasnjësh me pasuan tutje, me styre dhe shumë bashkëpunime me emrat më të njohur të estradës. Album, këngë, videoklipe, bashkëpunime, të gjitha këto brenda një periudhe jo fort të gjatë, e kanë bërë atë një nga artistët e rinj më të pëlqyer të momentit. Madje bashkëpunimi fundit me Elvana Gjatën dhe DJ Gimi O, aktualisht mban primatin e këngës më të klikuar të këtij viti. Kënga me Elvana Gjatën u bo spontanisht, jetë mire ka ftu në këngë, Elvana ka pranu me knaqësi, këngën e ka punu Qeliko, unë Elvana, DJ Gimi O. Suksesi ka ardhë, mas kejt asoj punë, për të kalëzi drejtë, u ko një punë shumë e madhe para se me dollë. Nuk u kon një kongë që jo bo për një dit, kena punu shumë gatë për shdo detaj, po në fund jena bëfa sukrejt. Përveç Elvanës, Bardhi deri tani ka pasur bashkëpunime edhe me emrat të tjerë të sukseshëm, si që janë Azet, Ledri Vula, Mike, Fifi, Lumi Bi e të tjerë. E përgjegjësia pa dyshim që ka qene madhe në këto projekte. Unë e jo me falemderus, shumë i knoqën edhe shumë i privilegjum që kom pas bashkëpunime me emnat naj fillimisht. E dyta, nuk e shë si sfida po dalë ona po këngëtari tjetër ma mirë me një kongë. Na munohem me dhonë maksimumin mrena kongës, që njerës kur të dëgjojnë me konë gjdo detaj në kongë i mirë, gjdo detaj në kongë i bukur, me konë konga e mirë për veshën e dëgjusit, kështë që qajë nga ka knoqë mas shumët e rezultati i kongës në fund. Ajo që ka e bën Bardhin më të veçantë janë tekstet e tij që i shkruan vetë e që gjithmonë prekun publikun. Nuk e di ato halo se këm gjithë, po normal inspironan për diqëmëri, dhe gjej shumë muzikë. Edhe energjia pozitive e njerëzve për rratë, shoqënia e mirë, ekipi mirë, që ajo të bën shumë kreativ, po edhe udhëtimet ka njerë për të bëjnë kreativ shumë. Po ecë, po shësene, po ki qa me shkru, qa me full. Brenda një kohë të shkurt, ai është bërë shumë i kërkuar në për diskoteka e mbrëmje muzikore, por tashmë është adaptuar me lodhje në udhëtimeve dhe po i shijon performancat e dashurinë e publikut në maksimum. Po, me të kalëzu drejtë jo më adaptu që tash, ma herët në fillim më kom pak problem. Udhëtimet, hotelet, s'na karo me pushu heq, po që kjo ka në qëllimi. Edhe sakrificat e suksesit jenë qëtu. A peshion? Po. Qëta shim të eshi ushëm se po knoqëna me publik tani po arrot edhe lodhja dhe krejt. Vera veç sa ka filluar, e Bardhi nuk do të mungoj me projekte të reja, ma digjerimet e klipit të këngës re veç kam përfunduar. E kena po si ide një kongë me dy femna, po emnat i ka ftu jetë mire i ka përzgjedh, Shkurtën, Nurën, edhe u dal një projekt shumë interesant që me nëzi po pres me lansu me një krejt. Detaje s'po dija me jep, po presim me dal, po konga është një kongë e mirë verore, e cila ka edhe vujtje pak, edhe qef pak, kështë që të presim sa të lansuat kena me ngu bashkë. Por Vera për të nuk do të përfundoj vetëm me këtë bashkëpunim. Kam një bashkëpunim me Bella, është një artist e Gjermanisë, që kam me dalë shpejt. Kam një bashkëpunim me Alketën, edhe ajo besoj kam me dalë gjatë verës, kështu që po punojna. Mundet me ndodhë dhe një surpriz tjetër, po se di në alo.
Qysh tani janë bërë planet edhe për projektet që do dalin në vjesht, e një nga ta është një duet me një super artist. Bashkëpunimi me Butrintin. Me Butrintin kena me pas një kong në shtator, po besoj, në sezon të vjeshtës. Ushtë një kong e lezeqme, e sëm po pres me lancu, po Butrintin e kena haver. Punojna bashkë me të shumë, kështu që ka ardhë koha me pas një sent mirë bashkë, po e kena punu gatë, kështu që e shodha komi u pëlqy. Në anën tjetër, ai që fshihet prapa të gjitha projekteve të suksesshme të Bardhit, por jo vetëm, është producenti Qeli Klipa, i cili solli një frymë të re në tregun muzikor shqiptar. Kohën e fundit, emrin e tij e kemi parë në hitet e artistëve më të njohur shqiptar si Butrint i Meri, Elvana Gjata, Ledri Vula, Don Gjoni, Kida, Tajna, Melinda, Rina Balaj, Ardian Bujupi e shumë të tjerë. E për të punuar me emrat më të suksesshëm, pa dyshim që ka dhe përgjegjësi, por talenti i tij ka bërë që gjithmonë të godas në shenjë me hitet të një pasnjëshme. Inspirimi apet për thëmë është prej artistit varë çfarë preference e ka. Sa i përket inspirimit që bëhet ose që e përpunojmë në studio, vjen më shumë prej muzikës çfarë ngojmë. Ti marë parasysh që shënë gjandrët ashtë afrobeat ose dancehall që përnohen prej produksionem shumë të noja në botë edhe jonë do produkte që besoj edhe të na pëlqejen. Pse mos me pru një trend të ri që është në Evropë ose në Amerikë, me pru dhe të na, me bo një kongë të mirë, një produkt mirë. Shpesh kemi dëgjuar për mos korrekcin nga studio të ndryshme muzikore kundrejt artistëve, por në SBS Entertainment, përgjegjësia ndaj punës dhe siguria që projektet të mos shpërndahen poshtë lartë e bën ato profesionale dhe të besueshme nga estrada. Më me thonë që një studio që që jena na, jena një studio profesionale, gjdo kesh kuptim ose gjdo mos marveshe nuk besoj që mundet me ndodhë mbrandat e na. Një projekt nëse fillon këtu, deri në finalizimin e ti, përgjësinë e marim na, mas pari unë si producent edhe artistin të jetë në kohë. Por në atë moment që finalizohet një projekt, dërgohet tek artisti, përgjësinë komplet të projektit ose produktit e merë artisti. Nuk besoj që mundet me ndohë në isend ose që na ka ndohë deri tash. Letnijen artistat sigurt me këtë sen. Studio e tyre funksionon në mënyrë perfekte, pasi përveç punës, menaxheri Jet Miragaj, producentin Qeli Klipa dhe artistin Bardhi, i lidh edhe shëqëria e ngushtë, madje ata e konsideron njëri tjetrin tashmë familje. Pa e sekreti mes neve është në shta që punojmë për çdo ditë, dalim do shta bashk, shumicën e kohës e kalojmë njëri tjetrin. Përgjësi, dalim pim kafë ose dalim treg, dark, jemi non stop bashk. Edhe çdo send mirë, çdo send keqe, kemi mes njëri tjetrit, t'ja dim njëri tjetrit. Jemi, do me thonë, disponim për me punu, fim punojmë, e kryjmë sjena me punu, e lojmë, vazhdojmë nesër, mas nesër, dire sa del një produkt i mirë. Jeni kryo dhe një loj familje? Po, jena si loj familje, besoj që mundet me na hi dikush mes, ose me na përqa, ose me të lifar gjeluzije që mundet me pas dikush pjashtit. Një duet tjetër që publikohet shumë shpejt është ai mes Kidës dhe Butrintit, që është pashtu prodhimi SBS Entertainment. Është produkti SBS-it, është një kongë shumë e mirë, brenda saj ka do farë surpriza që kanë më bësë, po du mja zbëllu. Është kongë verore, është kongë që besoj kam ju pëlqy masës, është kongë që është përnu me shumë qef, me shumë vëllnet, edhe është një kongë që është prej dy artistave shumë të mirë, si që është Kida Butrinti. Është një projekt që kam u lansu këtë verë, është edhe projekti Don Gjonit, Katile. Është një kongë që është të u shku viral, do me thonë, për gjëdarjat social. është u pëlqy prej se cilit, besoj që kam u kone një projekt gjigant, kam u pëlqy njerëzë, po më nëmë me bëmë atë mirën që më nëtë. Puna me reperin shqiptar internacional Azet, pa dyshim është privilegj për Qelikun e Bardhin, e për të janë punuar edhe disa këngë të reja që do të vinë shumë shpejt. Përveç këtyne edhe konga jam e preferume që the, është Hajati, që është në bashkëpunim me Azetin, pse edhe videoklipi u konsistori e si mesaj,
edhe me t'kallëzu drejt një pej kongëve të mia që ngaj me qef, ma me qef, është Qajo Gjeth, falemderoj shumë edhe Azetin që kom pjesë e soj. I kina bo dy, po në t'ardhmen si dijet Azeti është i shpis tonë. Me punu me një artist internacional që është Azeti është një përgjësi e madhe, të e marë parasysh sukseset që i ka pasaj, po të njëtë në kohë është edhe një mësimi mirë për mu, me punu me ta se të e marë parasysh që ka, dhe me thonë, të kalumen e ti duke të punu me producenta ndërkombëtar internacional, e ku marë një artësi të mirë ndoshta tre, që se kom pas me artista vendor që që kemi ne këtu, kemi punu kong bashk, e kemi një kong bashk që ka me dal në album t'yne që kanë me Zunën, është një kong shumë e mirë, është një kong që ka me pëlqy publiki, do vazhdoj ma pet me punu me ta, Azeti është i shpis tanë, jemi me ta shumë regull, punojnë shumë mirë, sakt, that's it. Vitin që lan pas, kënga më e dëgjuar e vitit ishte dalë nga Butrinti Kida e Ledri, që është prodhimi i SBS, e siç duket, edhe këtë vet primatin do ta mbajnë ata.